Mbrëmjet në Kamëz nuk të ofrojnë shumë mundës të zgjedhjesh. Përpos kafeneve apo basteve live. Ndaj një grup të rinjsh, kryesisht femra, përpiqen të gjallojnë jetën artistike, duke vënë në funksion sallën e teatrit, e cila edhe pse me kushte bashkohore, në shumicën e rasteve, është e kyçur, pasi mungojnë aktivitetet artistike. T'japim mesazh të fortë, si përsa i përket grave të cilat janë fasoneri dhe drejtat e tyre edhe pamundësia e tyre për të reaguar, por njëkohësisht edhe nga ana tjetër një ndërgjegjësim ndaj organeve që të përdoret si hapësirë për qytetarin. Kjo hapësirë e cila është e jashtëzakonshme për nga ana infrastrukturore, por që në fakt vjet shumë rrallë në funksionim, ose ndoshta shpeshherë vjet në dispozicion, le të themi, lëvizjeve spontane, që thotë nuk është diçka organizuar nga institucionet përkatëse që i kanë vërsi. Grupimi vajzave Fama Art pretendon për të qenë një lëvizje feministe. Aktivitetin e parë artistik e nisin me një komedi, Ngritje pa krye, me skenar të Diana Malës dhe regji të studentit të Universitetit të Arteve, Ergys Malsis. Gocët e Femartit është një grup vajzash që pretendojnë ndoshta një moment më të volitshëm të jenë dhe feministe të ardhshme. Shfaqja vjen në formë proteste për fasonerinë, realitetin e orëve të zgjatura në punë apo rrogat e ulta. Ata e kanë jetuar vetë, pasi dikush ka maman në këtë fabrikë apo të afërmit, ndaj improvizimi skenik vjen me një gjuhë origjinale dhe shumë reale. Arsyeja pse mora pjesë është shumë e thjeshtë, sepse duam të ndryshojmë pak mentalitetin dhe të mos të themi që Bathoria, Kamza, ta heqim këtë mentalitet. Edhe ne jemi si të Tiranës, si të gjithë të rrethve tjera. Unë jetoj këtu në Kamës, jam gjimnaziste dhe si fillim jam bashkuar grupit ata me aktivitete të ndryshme. Pastaj kemi formuar grupin e vajzave Femart. Dhe duke nisur nga kauza e femrave, kemi vendosur që të bëjmë këtë shfaqje. Isha një studente dhe duhet të nxjerra lekët për shkollën si çohim çdo ditë, por doja të ikja, por më mbante ajo pagë minimale. Regjizori jep arsyet pse preferoi të bashkohet grupi të vajzave në këtë shfaqje. Nisur si fillim nga duke qenë njëri në radhë parë, duhet i kuptosh më shumë këto gjëra, nuk ka rëndësi nëse janë feministe ose janë nuk kanë të bëjnë fare kjo gjë. Ka të bëjë që njeriu duhet të ndërgjegjësohet në radhë parë. Duhet të ndërgjegjësohet në raport me çdo lloj gjëje. Protest, jo thjesht protest që dalësh në rrugët protestosh. Është edhe një lloj proteste brendshme që të ndërgjegjësohen gjithë tjerët. Ndjesitë, emocionet, por edhe problematikat e fasonerisë, si kushtet apo pagat në këtë punë, grupi feminist ata ka zgjedhur që t'i thonë me forcën e femrës, me qënë se ky target grup është i punësuar në fasoneri. Ky është vendi ku ne të qëndrojmë me dëshirë? Lëvizja kulturore e përbërë nga këto vajza do të vazhdoj gjallimin e jetës artistike në Kamëz.